Për shëndetit të dashëm i dhe Mikesha, një ja akur të akuan për sëri për një mësim të rritë të gjusë italiane. Sot, në fakt, të nuk do të jetë një mësim i rritë, po do të jetë një përmledhja atyre gjërave që kemi marrë dhe tani. Si që e shikoni dhe nga pamja, nuk jam mund të taj dhe bella, ku dhe akur një shpjegoj për të të bella rejë që kemi marrë, por tek libra si që bëhe më për para. Kjo për vetë faktin, sepse nuk mund të shkura që të gjithë të kutijat të Kjo është një si tip loje, për të bërë nga studentët, që të jetë edhe as azb... edhe zbavitës argëtuese dhe që të dini, domethënë të, shikone, të shikoni se çfarë keni mësuar deri tani në gjuhën italiane. Pra partenza, që do të thotë nisje, fillon me ta, me tabelën 1 që thotë do të thuash numrat nga 1 deri te 19-a. Pasaj këtu si quet mësuesi, këmë si kjama l'insegnante, në fakt unë do t'i bëjnë një lezim të shpejto, uh, por pa për, përkësim, sepse t'ash më dje që përkësimin duhet t'a dini në dresa kënë një arritu të video 101. Në regu, ke lingue parli, tre profesioni, pra devi dire tre profesioni, pra duhet të suash tre profesiona, e... Parlo, parli, parla, pra uh, la coniugazione del verbo parlare, come stai oggi tre saluti pra, uh, cioè devi dire tre saluti che lavoro fai devi dire il lavoro che fai devi dire tre nazionalità Devi coniugare il verbo essere non c'è se ci coni che ne rendi messa un topra ci di nuovo, qui dovete contare da 0 fino a 20: un amico, o un'amica, nome, età, nazionalità. Non sono tutto per scuola in in ciò con tua e da che mi ma che zia Il tuo numero di telefono, dove abiti, faccio fai più che ci pro in dove lavori. Uh, lavora in ospedale? Jo, no, scusi. Uh, chi lavora in ospedale? 10, tu duhet thosh numër nga 10 deri në 100. Tre parole kon k. Pra duhet të thoni tre fjalë që përmbajnë brenda këtë gërma k. Se è francese? Conosci un italiano, un'italiana? Nome, città, professione, età. Pra, në non c'è një italiano, se devo un'altra spiegare, non nga un'altra spiegare. Si, Camry, no, ciutetti, professioni. Dove lavora la commessa? Che cosa fai a scuola? Um, una tedesca, un tedesco, un spagnolo e una... 11, 22, 99... Ho detto tu, tu hai detto bonito il numero, tu hai detto doni. Passai uh, 30. che cosa studi? Di dove sei? Eh, una persona che lavora a casa e una persona che si chiama Pasi, cioè personi che non lo spi? Pra shtëpiak po kërkojmë në Itali, e themi në Itali, në qovë se dini, në përto shumë se nuk e dini, ma lini të shkuar të a athemun. Pra këtu ishe partenca, nisja dhe këtu ishe arrivo. Në qovë se ishe të vëmonqë, në këto nuk vinë se pas regulli, si që bëra unë, por si ti pluja më sunë zë. Dëmë thonë që ta edhësh me zarë zbresat shkallot e këto, kush e një flori më së ndze. Por, por ju vet tani bëni se të do, në qofë jeni një person, mund të bësh vetëm këto pytje për gjithë si le unë, në qofë jeni 2-3 veta më shumë, mund të bëni këto lojë më së ndze, sepse dhe shumë argëtuese, po gjithmonë në gjonë italiane. Kjo ishte dhe mësimi ditës e sot, me pra një ri për sëriti atyre që kemi bërë, por të mësua haruar të rif, rif, rifreskoni, më fali gjithmonë e më shumë, që këshu mund t'im bani mëndë. Falem der, për vëmondjen dhe mërë dhe gjofshem.